Ju mund ta quani keku me karrota, po për mua është keku i grave që lindin. Sa herë që ndonjë shoqja ime lind, unë i përgatis të kekun që t'i shtohet gjiri. Kështu është kthyer një traditë për mua. Marrim 3 karrota të mëdha dhe i grijmë te pjesa e rendës më të imët. Më pas marrim mikserin e dorës ose robotin e kuzhinës dhe çajmë 3 vezët, i shtojmë sheqerin dhe vaniljen. Rrahim aty diku te 5 deri në 10 minuta derisa ta shikojmë që është bërë një shkumë e bardhë. Më pas i shtojmë miellin dhe e përzim ngadalë ngadalë me spatul, duke mos i krijuar ajër nga poshtë lart. Miellin e sisim që mos na bëhet me kokriza dhe po aty i shtojmë një paket baking powder. E përziejmë derisa brumi të na bëhet në këtë formë. Marrim karrotat dhe i vendosim erzat. I hedhim një lugë të madhe me kanellë, shtojmë pak karafil, i kam vendosur dhe erzën kardamoma, isha kështu kokër, por ju mund ta blini dhe pluhur në market. Përziejmë mirë e mirë që karrota të marrë shijen e erzave. Brumin që formuam, erdhi momenti të shtojmë vajin. Unë kam përdorur vaj ulliri, por ju mund të përdorni dhe vaj misri. Përziejmë derisa brumi ta thithi vajin dhe më pas i shtojmë karrota. E përziejmë me kujdes që mos na ikë ajri. I shtova disa lajthi. Receta e kekut me karrota është me arra. Marrim tepsinë 24 cm, i vendosim letër për pjekje, hedhim brumin e kekut sipër tek tava, vendosim në një furrë të parangrohur me 160 gradë për 55 minuta. Keku është bërë si sfungjer i butë, e lëm të ftohet dhe më pas përgatisim kremin. Hedhim gjalpin me sheqerin pluhur, rrahim mirë e mirë, pas shtojmë kremin e djathit dhe e rrahim përsëri. Marrim disa luleshtrydhe, i prejmë në këtë formë për ta dekoruar më pas kekun ton. Unë mora një qese për dekorimin e tortave dhe e hodha këtu kremin për ta bërë më të bukur. Pjesa ishte shumë e lezetshme, më shijoi shumë duke e përgatitur. Më pas i vendosa luleshtrydhet për t'i dhënë më shumë freski, një pamje më të bukur kekut tim. Gjithashtu kisha disa manaferra në ngrirje dhe ja vendosa përsipër. Preva dhe ishte fantastik i butë. Ky është keku im i preferuar, po besoj edhe i të gjithëve ju.